Për të folur më shumë për mesazhet që janë përcjellë nga Tirana sot gjatë ministerialit të ministrave të jashtëm, por edhe për zhvillimet e fundit, të gjitha reagimet e ditëve të fundit për sa i përket ngjarjes 24 shtatorit në Bajskët të Zveçanit në veri të Kosovës, do të kemë në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë për një bisedë zotin Aleksandër Çipa, analist. Çipa, përshëndetje, faleminderit. Dhe nga Kosova, konkretisht nga Prishtina, është analisti Krenal Shala. Zoti Shala, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Për të komentuar zhvillimet në të fundit, dhe unë do doja ta nisja në fakt nga ajo se çfarë ka ndodhur sot në Tiranë, deklaratat, reagimet, qëndrimet, mesazhet që janë përcjell. Çipa, si ke lexuar? Çfarë rezultoi sot nga ky takim për sa i përket ngjarjes së Kosovës? Rezultoi që çështja e përplasjes midis Kosovës dhe Serbisë nuk është më thjesht një marrëdhënie bilaterale, por është një çështje europiane. E përfshirë në aulat e bisedimeve dhe të shqetësimeve të diplomacisë zyrtare të vendeve të bashkimit e Europian dhe në mënyrë të posaçme të marrëdhënies që vendet e Ballkanit perëndimor kanë me bashkimin Europian. Ajo që ka pasoi sot në episodet e dialogimit dhe të replikave, jo vetëm në nivelet e dy ministrave të jashtëm, përkatësisht ministres Gjermane dhe ministri Serb të jashtëm, por edhe në reagimet që pasuan për shkak të prezencës dhe kryesisht për refuzimit të simbolikës identifikuese të Republikës së Kosovës, pra flamurit të Kosovës, është as më pak, as më tepër një sjellje në krye të vëmendjes së agjendës së bashkëbizetimit europianist për prezencën dhe në mënyrë të veçantë për negocimin e çështjeve që shqetësojnë dhe mbajnë në një situatë të pasakon Ballkanin perëndimor. Në rastin konkret, protagonizmi jam i ministres së jashtme Gjermane dhe refuzimi i pretendimit të ministrit të jashtëm Dačić Serb nuk është gjë tjetër vese është një risjellje e vëmendjes për një balancë në marrëdhënie me të drejtën. Dhe këtu e kam fjalën për përdorimin e një gjuhe e cila ka qenë pothuajse zyrtarisht e munguar. Përcaktimi për aktin terrorist të datës 24 shtator, që në mënyrë të veçantë pason atë përcaktim që më herët e pati bërë qeveria e kryeministrit Kurti, është një drejtpeshim europian për aktin e pazakont që mban përgjegjësinë e Serbisë dhe që përgjegjëson edhe prej diplomacisë europiane Serbinë. E qartë. Zoti Shala, si e pat takimin e sotëm në Tiranë dhe mesazhet që u përcollën nga aty? Nuk më dukë ashtu si do duhet të eshte, si pas pikë vështrimi tem. Nuk mund t'i bësh tirje Serbisë që ta hetoj këtë fëmë terrorist. Kosova duhet ta hetoj. Kjo ka ndodhur në teritorin e Kosovës, nuk ka ndodhur në teritorin e Serbisë. Unë nuk e kuptova as ministrin e punëve të jashtme Gjermane, as ministrin e punëve të jashtme Shqipërisë. Qysh me hetu Serbia? Na duhet me hetu atë rast, edhe Serbia duhet një ekstradu të dyshuarit. Gjykimi duhet në dollë në Kosovë, paralelisht mund të bëhet edhe një hetim ndërkombëtar. Në qartë. Pra, të kjo, kuptova, konkretisht, kjo pikë. Serbia do të ajtoj. E qartë. Do me kuptu e Dakor, do të diskutojmë, e kuptoj, zoti Shala, do të diskutojmë pjesën e hetimit, por në tërsi, mesajin që ka përcjellë dhe ministra jashtme e Gjermanisë, Abazovic, ka përcjellë gjithashtu një mesazh. Procesi Berlinit është një nismë gjermane që është ndërmarrë vitin 2014 dhe ka patur qëllime të mira, janë dizajnuar disa projekte infrastrukturore, energjetike dhe të teknologjisë informative pra digitale që i ndihmojnë rajonit për të përparuar, për të ecur drejt integrimit euroatlantik. Fatkeqësisht, për shkak të sulmit terrorist në Kosovë, takimi sotëm është mbuluar apo është, nëse mund të them ashtu, eklipsuar nga ngjarjet që ndodhen në Kosovë, pra duke i anashkaluar projektet që duhej të diskutoheshin. Sigurisht që janë diskutuar, por mediat i kanë eklipsuar këto dhe vëmendja është vënë tek sulmi terrorist. Sidoqoftë, besoj që duhet parësia ndërkombëtare të jetë pak më e ma e qartë në qëndrimet e saj, po më pengon shumë që shi bojnë thirrje Serbisë me tu sulmi terrorist, po kuptoj. E qartë. Si mi bojnë thirrje bashkësia ndërkombëtare Putinit me bu
thirrje, falem për hetim të surmeve siç ndodhi sot që i vrajtën 50 ukrainas në Kharkiv. Qysh, çfarë logjike ka, jam i thon Putinit, hetoti i krimit. Po. Katastrofike, po si do të thotë, po më mi kuptu politikan perëndimor kanë ardhur çash më duken naiv. Po më mi kuptu. Po si do të thotë, do duhet të ishte një takim pra që do diskutoheshin projektet energjetike, infrastrukturore. Por që vëmendja është vendosur tek sulmi terrorist në 24 shtator. Çipa, hetim nga Serbia. Gjithë pak edhe mendimin e zotit Çipa. Përse? Përse Bashkimi Evropian kërkon hetim nga Serbia për një ngjarje e cila ka ndodhur brenda territorit të Kosovës? Në fakt, kjo është e papranueshme, dhe nëse e vutre, ministria gjermane këtë gjë nuk e ka pranuar. Përkundrazi, ja ka deleguar si të drejtë administrative qeverisë Kosovës dhe autoriteteve institucionale të Kosovës. Ka zëra që pretendojnë, përderisa një lloj pikpamje, ata mendojnë se vetë Serbia mund të ketë personat e implikuar në përgatitjen e sulmit terrorist. Dhe kjo tashmë është evidentuar. Fakti që kemi një proces të nisur nga drejtësia e Serbisë për protagonistin kryesor të sulmit terrorist dhe që madje që ka dhe atributet e organizatorit, në rastin konkret është detyrimisht e imponuar Serbia për ta ndjekur këtë proces, sepse ky person në rastin konkret ndodhet brenda territorit administrativ të Serbisë. Ndërsa procesi që ka ndodhur në aktin terrorist është një atribut i padiskutueshëm i organeve të drejtësisë dhe të hetimit të Kosovës. Dhe faktikisht, Gjermania nuk e ka planuar, thoni ju Çipa, por ka qenë ministri ynë i jashtëm që e ka kërkuar diçka të tillë, zoti Hasani. Për sa i përket hetimeve të kryen edhe nga Serbia. Zoti Hasani ka pas natyrisht duke nënkuptuar faktin që një pjesë e mirë e personave, të cilët kanë qenë të përfshirë në grupin terrorist, aktualisht ndodhen brenda Serbisë dhe janë është e pamundur prej drejtësisë së Kosovës që të kryej hetim ndaj tyre, sepse ata janë brenda territorit administrativ të Republikës së Serbisë. Dakor, po si mund t'i bëhet thirrje e Serbisë? Pretendojmë, a mund të pretendojmë ne që Serbia të kryej hetime të pavarura, hetime transparente për sa i përket kësaj ngjarje? Unë nuk besoj, por në kushtet kur autoritetin ndërkombëtar e ka detyruar, e mbani mend se si e shpalli protagonistin kryesor të 24 shtatorit Serbia, një hero të vërtet, dhe një person i cili është në krah të presidentit të Serbisë Vučić. Por, në rastin konkret, një pjesë e grupit të tyre, edhe e kemi vërejtur këtë edhe nga filmimet që janë publikuar përmes mediumeve të Kosovës dhe jo vetëm të Kosovës, që ata tashmë janë pjesë e vendosur brenda territorit të Serbisë, dhe autoriteti institucional dhe ligjor, aq më tepër i hetimit të Kosovës, nuk e ka mundësinë për të jetuar, edhe pse ka një kërkesë zyrtare për ekstradimin e tyre. Pra kjo është çështje mungese e mungesë, pra ka një mungesë mundësish, le të themi, prandaj kërkohet Serbisë. Po, ne e dim shumë mirë. Ndodh ashtu si kundër ndodh me procese të ndryshme, të cilat kanë ndodhur edhe në hapësirën e Shqipërisë, edhe në vendet evropiane, kur protagonista akuzuar apo dyshuar për një krim nuk ndodhe në territorin administrativ të vendit ku ka ndodhur ngjarja, kërkohet nga autoritetet e vendeve ku dyshohet apo mendohet se ata ndodhen, të zhvillohet e njëjti proces hetimor, dhe kjo është një praktikë e njohur ndërkombëtare. Po është njësoj si të kërkosh Putin për të krijuar për të kryer ai hetime, sikur sa tha dhe zoti Shala. Pra në këndvështrimin tuaj, dakor, është çështje e mungesës së mundësive, por a mundet Shqipëria ta kërkoj diçka të tillë? Pra dua ta shtrojmë pak bisedën. Kërkesa që bën Shqipëria i kërkon Serbisë të kryej hetime. Kam përshtypjen se ka një keqkuptim. Shqipëria nuk i ka kërkuar të kryej hetime për rastet e personave që ka mundësinë ta kryej këtë gjë. Dhe nuk i shkërkuar Serbisë që të kryej një hetim për tërësinë e ngjarjes. Dhe duhet evitojmë këto keqkuptime. Shqipëria nuk ka kërkuar që të marrë përsipër Serbia dhe të hetojë ngjarjen e 24 shtatorit në Kosovë, se do ishte ngjarja më skandaloze që mund të ndodhte. Çdo interpretim i tillë është keqdashës dhe kërkon që të inspirojë një
diversitet të brëndshëm shqiptar. Po çfarë konkretisht në këndoshtrinë tuaj për të jetë qartë? Ka të drejtën kur në momentin që është deklaruar dhe vazhdon të hapet një proces, se persona të cilët kanë përgjegjësinë për organizimin dhe përgatitjen e aktit terrorist 24 shtatorit, të cilët aktualisht ndodhen edhe të pranuar zyrtarisht prej Serbisë brenda territorit të Serbisë, ti kërkohet zyrtarisht serbisht që për këta persona të ndjek një proces hetimor në varësi dhe në kërkes të çështjes. Pra nuk është se Shqipëria i kërkon si atribute të hetimit të rësor serbis. Kjo do të ishte e tmerrshme, do të ishte një skandalitet i vërtet. Askush nuk e mendon këtë gjë. Por në kushtet kur sot një pjesë e mirë të personave të cilët ishin pjesë e organizimit dhe strukturës që kreu aktin terrorist në teritorin e Kosovës, janë brënda Serbis, një shtet normal, i kërkon një shteti normal në kuptimin formal të fjales, të hetoj ata persona. Shumë ka ndodhur edhe me rastet të tjera në Balkanin. Kjo është thjesht një kërkes formale, sepse pyetja është, çfarë pretendimi, sa pretendojmë ne që të ketë hetime? Hetime të drejta, hetime transparente? Shqipëria zyrtarisht i ka kërkuar, Shqipëria zyrtarisht u ka kërkuar autoriteteve të Kosovës të hetojnë ngjarjen dhe me njerë në një kohë të shpejt të nxjerrin rezultatet e hetimit. Dhe kjo është një gjë e deklaruar edhe në gojën e kryeministrit Rama, edhe më herët edhe të autoriteteve të Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë. Okej, e qartë. Një keqkuptim i tillë nuk i shërben interesit kombëtar dhe gjithë kombëtar. Mirë, dhe nuk duhet kemi keqkuptime. Nuk ka se si që Shqipëria, Tirana zyrtare, ti kërkoj Serbis hetok të ngjarje kur ajo vete ka qenë bashkë organizatore. Dakor, për personat, pikërisht për ata. Për personat që janë brenda territorit të Serbis, çdo shtet normal do t'ja bëjë një kërkesë tillë, sepse janë parime ndërkombëtare. Po, zoti Shala, praktika të njohura. Jo për ngjarjen, thot zoti Çipa, por është për personat të cilat kanë qenë përgjegjës, kanë qenë pjesëmarrës, personat armatosur që kanë marrë pjesë në këtë sulm. Kjo është një kërkesë formale. Thënë kështu, është normale dhe kjo kërkesë e Shqipërisë për t'i kërkuar Serbisë për të bërë hetime? Absolutisht jo. Nuk kam dëgjuar për dallim nga personi me të cilin jemi duke bërë intervistu, nuk kam dëgjuar për praktikat të tila, asnjëherë. Që krimi të bëhet në territorin e një shtetit të caktuar, kriminalat e supozuar të ikin nga ai shtet dhe pastaj të kërkohet atij shteti që ta bëj punën e që duhet ta bëj ky shteti tjetër. Nuk kam dëgjuar asnjëherë, për herë të parë po dëgjoj. Me të thonë të drejtën. Por pse në këndvështrimin tuaj, pse bëhet, pra pse Tirana, kështu si e kuptoni ju? Pse bën një kërkesë të tillë? Jo vetëm Tirana, këtë bëjnë edhe gjithë bashkia ndërkombëtare, sepse mendojnë që duke levatuar Serbinë, atë Serbia. Dakor, kur e kërkon Tirana merr tjetër kuptim. Kur e kërkon Tirana zyrtare në fakt merr tjetër kuptim nga bashkia ndërkombëtare. Themi, besojmë të qartë. Mundohet më po bashkia ndërkombëtare. Dakor. Fatkeqësisht ose fatmirësisht. Nganjëherë fatmirësisht, nganjëherë fatkeqësisht. Okej. Po mundohet të jetë shteti i cili gjendet gjeografikisht i kufizuar me Britaninë e Madhe dika atje, apo me Suedin. Ashtu po të nëtën të aluaj rolin, por nuk e di që të them. Fatkeqësisht, për kundër sulmit terrorist, nuk pres që bashkia ndërkombëtare do të reflektojë. Ata do të vazhdojnë me rolin e tyre ledhatu, sepse ashtu besojnë ata që Serbia do të përmirësohet. Por prap, Serbia do t'ja u dëshmoj të kundër të. Qipa, ju si mendoni? Gjithmonë në vazhdën e hetimeve, nuk pres diçka, thot zoti Shala, dhe në fakt janë shumë që mendojnë, si të pak të nga intervisa që unë kam zhvilluar, nuk presin shumë nga bashkimi Europian. Dhe kjo duke patru parasysh qasin që ka patru bashkimi Europian kundrejt Serbis. Edhe me këtë ngjarje, pritshmërit nuk janë të mëdha. Përse? Shiko, ngjarja e 24 shtatorit i ka dhënë një avantazh Kosovës në të drejtën e saj, dhe sidomos ka përmbysur qasjen që bashkësia europiane ka pasur në ecurinë nga dalt dhe pa produkt të procesit të bizedimeve në Bruxelles midis Serbisë dhe Kosovës. Dhe sot, këtë avantazh ne e vërejmë. Vëmendja rikthyer maksimalisht e bashkësisë europiane për situatën midis Kosovës dhe Serbisë është një rezultat pozitivist dhe në mbështetje të kauzës shqiptare. Në rastin e
për shpejtimit të kësaj agende, sepse nuk është vetëm thjesht ministeriali i sotëm në Tiranë që riktheu dhe mbajti në epiqendër të vëmendjes dhe diskutimit ministror, por është edhe samiti që po zhvillohet aktualisht në Spanjë. Është gjithashtu, sipas të gjitha gjasave e paralajmëruar, edhe samiti që do të zhvillohet në kuadër të procesit të Berlinit në Tiranë, që do të rikthejë të çështjen. Pra, ja ka dalë Kosova që në agendën ndërkombëtare të vendoset çështja e së drejtës së saj. Ka dy gjëra të cilat nuk duhen bërë debat shqiptar dhe diskutim diversiv brenda shqiptar. Çështja e integritetit territorial dhe administrativ të Kosovës është e pa diskutueshme, jo vetëm mes nesh, por dhe brenda faktorit ndërkombëtar. Është kjo arsyeja që në deklarimet që kanë pasuar 24 shtatorin, si nga Bashkimi Evropian, ashtu dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë madje të munguara për më shumë se 2 vjet dhe riaktualizohen, duke qenë në favor të Kosovës dhe nuk janë në kundërshtim me Kosovën. Republika e Serbisë shfaqet si një shtet sektarist, si një shtet i cili nuk ndryshon nga pozicioni. Jo vetëm po, a ishë në intereson e qëfar qasje do të ketë tani, dakord, vëmëndjen po e merë Kosova. Por qëfar qasje do të ketë tani, a do të ketë masa, a do të ketë sankcione ndaj Serbisë, a do të ketë një ndryshim, a do të përkëdhelet më Serbia? Tani, unë mendoj që në pyetjen tuaj ka tri pyetje. Pyetja e parë është, a do të ketë masa ndaj Serbisë? Kjo varet sepse duhet që të lobojmë edhe ne si faktor institucional dhe diplomatik gjithë shqiptar për këtë gjë, që të bindet bashkësia ndërkombëtare, që në rastin konkret, sepse ne jemi bindur si shqiptar, por nuk janë bindur gjithë aktorët, përjashtohet dy prej faktorëve dhe aleatëve ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania janë bindur. Deklaratat e bëra dhe të përcjella në mënyrë konsistente nga europarlamentar gjerman, nga përfaqësues të Bundestagut gjerman dhe madje edhe nga ministria jashtme e Gjermanisë sot në Tiranë, është një mbështetje e përcaktuar për të drejtën dhe për aktin terrorizëm. Jo më kot e theksoj këtë gjë, sepse fatkeqësisht diplomacia dhe qëndrimet zyrtare të Republikës së Shqipërisë evonuan përdorimin e termit për një sulm terrorist. E mbani mend kryeministri jon Rama tha që kemi të bëjmë me një akt kriminal, ndërsa pas përgatitjes së rezolutës që po kalon në Parlamentin e Shqipërisë dhe në ditën e sotme edhe në samitin e Spanjës, është përdorur termi i aktit terrorist në Kosovë. Dhe ky është një avancim, është një, le të themi, një investim për të gjetur termin e posaçëm, të cilin me sa duket po ja kërkon edhe faktori ndërkombëtar. Këtë term e ka përdorur edhe përfaqësues të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe përfaqësuesi i posaçëm i SBA-s në Ballkanin Perëndimor. Okej, përfundojeni. Dhe treta që ishte pjesë e pyetjes suaj është, a do të mundemi ne që ta imponojmë këtë gjë? Unë mendoj që kjo mbetet sepse kërkohet një investim lobus dhe investim diplomatik. Po e bën deri tani ose deri më tani? Po e bën Tirana zyrtare, po e bën qeveria shqiptare? Në kaq kohë? Ku është problemi? Qeveria shqiptare ka një ndryshim të kursit që parafrohet me atë qëndrim që ka pasur qysh në momentin e parë qeveria e Kosovës. Por ngërçi që ndron te raportet individuale që kanë dy kryeministrat, përkatësisht kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Diversiteti midis tyre është evident. Ata duhet të kishin qysh në 24 shtator një agent të komunikimit vetjak, bilateral për këtë çështje. Dhe në anën tjetër, qeveria e Shqipërisë duhet të merrte nismën për rikthimin e agendës së bllokuar të mbledhjes së përbashkët të qeverive, ku të trajtonte edhe angazhimin e përbashkët gjithë kombëtar rajonal, por në të njëjtën kohë edhe pajtueshmërinë për përdorimin e terminologjisë dhe për ndërtimin e një strategjie të negocimit për këtë të drejtë e cila buron nga akti terrorist që u gjenerua apo u solla apo u projektua prej Serbisë. Zoti Shala, si e shihni ju në vazhdim qasjen e Bashkimit Evropian? Fatkeqësisht Bashkimi Evropian, siç e dim, është një entitet i cili është i ndërtuar nga 27 shtete të cilat sipas traktatit të Lisbonës ruajnë autonominë në politikën e jashtme, në atë mbrojtës dhe në disa politika të tjera. Kjo e bën të pamundur që Bashkimi Evropian të letë të jetë një akter i cili do të mund të zgjidhë probleme të kësaj natyre, pra, siç janë problemet mes Kosovës dhe Serbisë.
Kemi shumë shtete në Bashkimin Evropian dhe që janë njëkohësisht anëtarë të NATO-s që janë pro-Serbis, ka që thjesht është. Nuk janë ata pro-Kosovës, janë kundër Kosovës, nuk i dim arsyet, ndoshta edhe i dim, janë mund të jenë më shumë fetare, pak historike, nuk e din as ata vetë, por nuk janë kushtësi pragmatike, por më shumë janë fetare. Nuk do të shërbejë kjo ngjarje për ndryshim të qëndrimeve të tyre, zoti Shala, apo kjo gjë është tjetash, më është vendosur që janë pro-Serbis? Fatkeqësisht. Ata kanë deklaruar që qëndrimi tyre nuk do ndryshoj, për të sa nuk ndryshon qëndrimi Serbis. Prandaj kemi një situatë një atë të ndërlikuar. Për deri sa, nuk ndodhin dy gjëra tektonike në sferën geopolitike. Nuk humb Rusia, pra kur po thëmë nuk humb jo që të shliruan disa teritore dhe në fund Krimia të mbetet pjesër e Federatës Ruse. Ajo nuk është humbje, ajo është fitore për Rusin. Humbje të tëtë rëzim i rezhimit në Kremlin dhe shpërbërje Federatës Ruse. Ajo nënkupton humbje e Rusis. Dhe për të rison nuk ndodhë kjo vështirë të të jetë ndryshimi gjendjes geopolitike dhe të sigurisë në BE. E para dhe e dyta që është e pa mundër, por që Serbia të kryen të një agresion. Ju përmes të ashtu qytetërve Little Green Man, po përmes komponentës së saj ushtarake nga ku Kosova të shpallë të luftë të Serbisë të ndihmuar nga disa shtete aleate që nuk e duajnë Serbin, për ta nështruar Serbin. Këtu dy, unë po kërkoj falje që nuk po jam mjaftueshëm diplomatik, por po ashtu po kërkoj falje që ne kosovarët e njohim shumë më mirë Serbin se ju atje në Shqipëri. Ne e kuptojmë që ju njohim njohi Greqin, po ju nuk e njihni Serbin më mirë. Jo, në këtë moment çështja është ta njohë dhe Bashkimi Evropian pasi nga thirrja që po bëjnë dhe shtetarët kosovar është që sankciononi Serbin. Tani pyetja që kam zoti Shala, sa po përpiqet ose sa ka bërë deri më tani qeveria shqiptare për t'i treguar mbar botës figurën e vërtetë të Serbisë. E kam fjalën tek lobimi i saj. Unë e kuptoj rolin e Shqipërisë si pjesë e NATO-s, por Shqipëria nuk duhet ta kuptoj rolin e saj në sferën ndërkombëtare. Paralelisht Shqipëria edhe mund të jetë një shtet i denjë e aleancës veri atlantike, por po ashtu mund të jetë shtet i denjë i cili i ndihmon Kosovës kur Kosova vepron në përputhje me ligjin ndërkombëtar dhe në përputhje me parimet më të mira evropiane. Nuk ka nevojë Shqipëria t'i harrojë këto dy role, sepse këto nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Pra, kam përshtypjen se qeveria në Tiranë po mundohet të bëhet shteti më i denjë i aleancës veri atlantike me çdo kusht. E ka sot Prishtina zyrtare mbështetjen e Tiranës zyrtare? Në këndvështrimin tuaj? Po, Prishtina zyrtare në të shumë të në rase për ndijet e vetmuar. Fatkeqësisht po ashtu për ndijet edhe jo vetëm e injoruan nga Tirana zyrtare, por për shë Tiranën zyrtare më shumë fatkeqësisht në aleancë me Serbisë dhe Kosovë. Kur thoni e ndijet e injoruar, çfarë i referoni? Ku po i njëron? Nuk po has në mirë kuptim ndaj kërkesave të Kosovës në raport me Serbinë. Më shumë po has në mirë kuptim ndaj kërkesave të Serbisë. Dhe kjo është... Cilës kërkes i referoni, zoti Shala? Nuk është mundur që një shtetë antar i NATO-s... Nuk është mundur një shtetë antar i NATO-s si që është Shtetet e Bashkuara apo Gjermania të bëjnë thirrje apo të deklarojnë që Republika e Kosovës i ka instrumentet e saj të sigurisë për ta hetuar rastin tragjik në Banjsk dhe Shqipëria një shtet tjetër anëtar të thotë që veriu duhet të kontrollohet nga KFOR-i. Kjo është katastrofike. Okay, referojnë një deklaratës së zotit Rama, që veriu të kontrollohet nga KFOR-i. Të themë, kur të më bu ma katolik se popa, ne themi këto, nuk e di jo e përdojnë një këtë shpreje. Atem të këshur më bu ma katolik se popa. Okay. KFOR-i, prej vitit 99 gjendet në veri të Kosovës dhe në çdo cep të territorit të Kosovës. Shqipëria e ka njohë suverenitetin dhe integritetin territorial të Kosovës.
si pas doktrinës së sigurisë në Republikën e Kosovës, policia e Kosovës është reagusi i parë. Okej, okay. Ishte ka një ndërprerje, ndoshta për shkak të internetit. Çipa, thatë pak më herët që ka një lobim jo të mjaftueshëm nga ana e qeverisë shqiptare për t'i treguar mbar botës se kush është Serbia. Po për sa i përket mbështetjes të Tiranës zyrtare ndaj qeverisë së Kosovës, a ka qenë e mjaftueshme në këndvështrimin tuaj? Apo e mbështet? Mendoj që nuk ka një koordinim midis dy qeverive shqiptare, përkatësisht asaj të kryeministrit Rama dhe të kryeministrit Kurti. E kjo është një strategji e gabuar. Kjo tregon që nuk kemi përgjegjësi maksimale për interesin kombëtar dhe gjithë kombëtar shqiptar. E vërteta është që qeveria e Tiranës është duke lobuar me disa nga qeverit rajonit. Dhe jo më kot duhet cilë në vëmëndjen e bashkëfolësit atë që qeveria e Shqipërisë ka bërë me qeverin e Italisë. Ju e dini shumë mirë që qeveria Italisë e unifikoi qëndrimin edhe përcaktimin për ngjarjen e 24 shtatorit me qeverin Gjerman. Dhe nga ana tjetër, këto janë dy qëndrime të cilat janë bërë për shkak të lobim. Unë ndaj të njëjtën pikpamje kur bëhet fjalë për diferencën dhe madje jo një diferencë, po unë shoh që ka edhe mos përputhshmëri, le të themi strategjike, midis dy qeverive tona për këtë çështje, edhe në raport me Serbinë. Tashmë kemi një moment që duhet ta vlerësojmë. Shqipëria, pra kur them Shqipëria nuk kuptoj qeverinë e kryeministrit Rama, ka një qasje të ndryshuar në raport me Serbinë pas ngjarjeve të 24 shtatorit. Vini re, në 4 ditët e fundit qeveria e Shqipërisë ka ndryshuar terminologjinë e përdorur për aktin terrorist dhe kjo nuk është një gjë e vogël. Duhet të bashkëshoqërohemi me reagim edhe nga qeveria e Kosovës. Qeveria e Kosovës nuk e ka komoditetin të ndërtoj një diversitet, një antagonizëm me qeverinë e Shqipërisë. Aq më tepër në ditët e sotme dhe në kushtet e sotme. Por unë mendoj që interesat e brendshme politike të dy protagonistëve politik, përkatësisht dhe zotit Kurti dhe zotit Rama, i shtojnë dhe i shtyjnë drejt një ngasjeje e cila u sjell një leverti elektorale, edhe pse nuk janë në kushtet e një përgatitje apo të një ngjarje elektorale, por në fakt ju shkaktojnë një dëm dhe një kosto për interesin strategjik të dy vendet. Ndërsa në planin tjetër, atë çka unë mendoj se duhet të ndonte për lobimin që Serbia të merrte penalitete për përgjegjësinë e organizimit të aktit terrorist, do të duhej të kishim një qasje tjetër, si nga Ministria e Jashtme e Kosovës, edhe nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë. Dhe besoj në ditët e ardhme, sidomos deri në mbritje në samitin e Berlinit në Tiranë, do të kemi besoj një moment të ri të sjelljes dhe të qasjes diplomatike midis dy ministrive tona të jashtme. Përsa i përket këndvështrimit të Edi Ramës ndaj Serbisë, ta që mbas 24 shtatorit pati një ndryshim të terminologjisë. Përse, para 24 shtatorit si ka qënë, dhe këtu e kam fjallën tek qasja e Zotit Rama me Aleksandr Vučić? Unë mendoj se këtë e ka imponuar qasja dhe ndryshimi interesus i Shteteve Bashkuarat Amerikës. Para se të ndodhte 24 ngjarja 24 shtatorit, ju e mbani mend, emisari i Shteteve Bashkuara të Amerikës në rajonin e Ballkanit Perëndimor, zoti Escobar, pothuajse për gati 3 muaj nuk ka pasur as artikulime, as takime dhe as dalje publike në rajonin tonë. Dhe nga ana tjetër, midis dy ambasadorëve, përkatësisht atij në Prishtinë dhe atij në Beograd, kishte një dallesë qëndrimesh dhe reagimesh. Ndërsa pas ngjarjes së 24 shtatorit, nivellet më të larta të diplomacisë dhe institucionalizmit amerikan, jo vetëm që kanë ndryshuar qasjen, jo vetëm që kanë intensifikuar interesimin e tyre, por nga ana tjetër po paralajmërojnë edhe nevojën e protagonizmit të tyre në ecurinë e mëtejshme të procesit të bisedimeve apo procesit të negocimeve midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe sot, në kushtet kur diplomacive shqiptare u kërkohet që ta ndryshojnë domosdoshmërisht formulën e deri tanishme të negocimit dhe të ecurisë bisedimeve midis Kosovës dhe Serbisë me dy emisarët europian, përkatësisht zotit Lajçak dhe zotit Borrell, të kemi edhe prezencën amerikane, por madje të mos ekzistojë më mundësia e vijimit të mandatit të tyre, por të rikompozohet edhe procesi, edhe mënyra e formulës se si do të funksionojë ai.
E qartë. Zote Shala, dhe diçka e fundit, përsa i përket vijimit të dialogut, në këndvështrimin tuaj, a ka shanse që ky dialog të vijoj në këtë format, si kurse është zhvilluar deri më tani, apo do duhet një ndryshim i tij? Ka të ndeca nga segmentet të caktuara të bashkimit të Europian të cilët janë të përfshirë në mbarvajtjen e dialogut që procesit të vazhdoj si business as usual. Thuti nuk ka ndodhur asgjë. Ka, po kjo varet pak edhe prej palës kosovare, si palë e viktimizuar në këtë rast. Unë e kuptoj, në parim, dialogu duhet të mbizotroj në krasi me luftën. Ne të gjithë jemi njërës që i apim për parësi dialogu para luftës, absolutisht. Por nuk du të arrojmë që Serbia e ka përdoru dialogun për ta sabotuar subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës në një rënon dhe për ta shantazhuar bashkinë ndërkombëtare duke përdoru metoda të ndryshme destabilizuese në rajon për ta përforcuar pozicionin e saj. Kështu që qeveria sipas ju duhet të ndryshoj kushtet? Për të ndikimin rus në Ballkanin Perëndimor. Du të arrojmë këto. Ka tendenca në bashkimin Europian që të shirojnë të i harrojnë këto gjëra. Thuti nuk ka ndodhur asgjë. Pra, si pas ju, qeveria Kosovës nuk duhet i harroj këto dhe duhet të ndryshoj kushtet në rast se do të pranoj të vazhdoj dialogu, të ullet në tryez. Po, qeveria tashmë i ka përklamuar qëndrimin e ri zyrtar që nuk do të kyçet në dialog për derisa nuk kemi sankcionim të ngana bashkinës dhe këntare të Serbisë. Sëso do të jetë kyçëndrim i qëndrueshëm, koha do ta dëshmoj, por unë besoj që kanë ndryshuar gjërat nga sulmi terrorist. Këtë dialogut kanë ndryshuar gjërat. Unë falenderoj shumë për bisedën, falenderoj shumë Çipa, do t'i shala falenderoj.